kur më mos lënë demokratët në dyshim, që unë, si kryetari partisë, mund bëj një pazar me LSI. Këtë betim, Lulzim Basha e bëri 4 vite më parë në prag të zgjedhjeve parlamentare të 25 qershorit të 2017-ës. Ndryshe nga ajo kohë, sot lideri i PD-s dhe kryetaria e LSI-s ishin kujdesur për performancën dhe para marrëveshjes për bashkëpunim paszgjedhor kënduan himnin bashk. Por përpus sloganit Shqipëria, shtëpia që fiton, në marrëveshjen me 13 pika demokratët dhe LSI, shkrijnë edhe pikat kryesore të programeve të tyre në një të vetëm për alternativën e përbashkët qeverisës, ndonse të dyja palët kanë shpalosur të ndara programet e tyre. Marrëveshja detajon se cilat do të jenë prioritetet nëse fitojnë për balet i Ramës më 25 prill. Mes tyre, Kryemadhi e Basha zotohen për të zgjidhur problemet e rindërtimit, pandemis, për çelur negociatat me BE-n dhe për qeverisur me fokus të rinia. Pas firmosjes, krerët e partive opozitare e quajtën historik këtë moment. Udhëtimi ynë i përbashkët për të ndryshuar Shqipërinë fillon sot. Koalicioni ynë, Partia Demokratike dhe Alianca për Ndryshim dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka bashkuar të gjitha forcat për të garantuar që 25 prilli të jetë dita e ndryshimit. Në kohëra mund të kemi dhe kundërshtime për politikat të caktuara, por zotohemi se do të gjejmë gjuhën e përbashkët, të bashkëpunimit dhe të punojmë fort me njëri tjetrin duke vendosur gjithmonë përpara interesin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Në marrëveshje PD dhe LSI nuk specifikojnë se cila do të jenë poste qeverisëse, që do të marrë se cila parti, por thuhet se përfaqësimi në gjitha nivelet e qeverisjes së ardhshme do të realizohet proporcionalisht mbi bazën e rezultatit zgjedhor. Marrëveshja nënshkruar mëngjesin e sotëm u përpilua nga Basha e Kryemadhi mbrëmjen e 23 shkurtit në Selin Blu, gjatë një takimi kokë më kokë për rreth 2 orë. Edhe pse kanë vendosur të dalin me dy lista, LSI do të përfshi në listat e PD-s dhe Aleancës për Ndryshim, në qarkun e Kuksit dhe Dibrës, emra që gëzojnë për kraja për të siguruar mandate.